E gjithë bota po mban frymën, po vjen ania aliene? E gjithë bota po mban frymën. A mund të jetë ky rasti kur njerëzimi do të ketë kontakt me një anije aliene? Mund të duket si ajo çmenduria e zakonshme e mediave online, por edhe shkencëtarët më të mëdhenj në botë janë të intriguar. Vetë Stephen Hawking, i cilësuar si shkencëtari më i madh i gjallë, do të përdor skanera të teknologjisë së lartë për të zbuluar nëse ky objekt hapësinor në formën e një cigareje është në fakt një anije alienësh. Objekti në fjalë është pagëzuar me emrin Oumuamua dhe është mbi 300 metra i gjatë. Mundësia më e madhe është që objekti në fjalë të jetë thjesht një asteroid që vërtitet në sistemin ton diellor. Por një grup i madh shkencëtarësh do të mblidhen që të përdorin radioteleskopin më të madh në botë për të ndjekur rrugtimin e objektit për 10 orë. Për momentin shkencëtarët po përpiqen që të përmbajnë entuziazmin e tyre, por emri që i kanë dhënë objektit i tradhton. Oumuamua është një term havajan që do të thotë një lajmëtar nga larg ka mbritur, kurse emri zyrtar më pak seksi është A207U.